Beatrix dhe Donaldi në momente intime, befasohet aktoria Raimonda Bulku, film romantik apo erotik. Aktoria Raimonda Bulku ka komentuar çiftin më të përfolur, Donaldin dhe Beatrixin. Ajo tha se ata duhet të shohin dhe të mbrojnë ndjenjat e tyre me zë të lartë, ndërsa ka përshkruar momentet mes çiftit në mënyrën më romantike. Unë e shoh në këndvështrim tjetër, nuk shoh u puthon su puthon. Ajo vajzë dhe ai djalë, nëse janë të sinqertë në atë që bëjnë, duhet ta thonë shumë fort. Duhet ta mbrojnë atë që rrin tërkohës për qafuar, se ajo është një gjë, por nuk është e gjitha. Ndërsa një natë i kam parë që ata ishin një film. Aty jashtë, diku, ishte edhe një zjarr dhe kamera, kompozimet ishin shumë të bukura. Ajo ka një portret shumë më të bukur se ai vlonjati dhe kamera kishte punuar për të qenë një sekond erotike, pa u puthur dhe mua më pëlqeu shumë si xhirim. Dhe ata ishin bukur brenda atij xhirimi që pa shumë ka thënë ajo. E pyetur nëse ata po aktronin, ajo përgjigj se kjo është pjesë e tyre dhe se kanë hyrë në një lojë. Megjithatë, ajo insistoi se ata dukeshin shumë bukur në skenën e sipër përmendur.